Në rolin e një tur operatori ne konsiderojmë që po hasim sot për kapacitet akomodimi e shërbim në sektorin e turizmit. Rritja ka qenë shumë e madhe dhe konsiderojmë që ndoshta këtë vit ka pasur edhe një lloj për shkak të Covidit. Është e vërtetë që është në zonën e jugut çmimet gjatë kohëve verore bëhen pak më të larta dhe më të pafundshme për të gjitha grupet. Megjithatë, mbetet interesante edhe për faktin që Shqipëria këtë vit ka pasur një facilitet më tepër, që kanë qenë transporti. Disa nga linjat e ofruara të reja nga Wizz Air kanë bërë që shumë pushues nga Spanja, Italia, Anglia, Gjermania të kenë akses shumë herë më lehtë në plazhet e Shqipërisë për të kaluar këtu një javë apo 10 ditë pushime.